Dje në orën 12:40 në fshatin Pallqish të Poshtëm, komuna e Bogovinës, punonjësit policor të stacionit policor në Kamjan kanë privuar nga liria 43 vjeçarin me inicialet IS nga fshati Selce Keqe, komuna e Bogovinës, dhe në orën 17:30 në bulevardin Vëllezërit Gjinoski në Gostivar, pjesëtar të policisë nga stacioni policor në Gostivar kanë privuar nga liria 42 vjeçarin me inicialet SSH, po ashtu nga fshati Selce Keqe. Ata dyshohet se kanë kryer disa vjedhje të rënda në zonën e Gostivarit dhe komunën e Vrapçishtit, ku kanë marrë bagëti dhe lloje të ndryshme të makinerive të tjera për punë. Ata janë ndaluar në stacionin policor të Gostivarit, ku u janë gjetur sende nga veprat penale, të cilat do t'u kthehen pronarëve të tyre. Pas dokumentimit të plotë të rasteve, ndaj tyre do të vijojnë para shtresa përkatëse. Dje në orën 16:00 në Gostivar, zyrtar policor të policisë së Gostivarit kanë privuar nga liria 26 vjeçarin me iniciale NSH nga Gostivari, duke vepruar sipas kallëzimit të mëparshëm se ka sulmuar fizikisht partnerin e tij 22 vjeçare, me të cilën nuk ka pasur kuror. Ai është ndaluar në stacionin policor dhe pas dokumentimit të çështjes, kundër tij do të vijojë para shtresa përkatëse. Dje në orën 18:20 në një fshat të Tetovës, zyrtar policor nga sektori për punë të brendshme Tetov kanë privuar nga liria 54 vjeçarin me iniciale BR, duke vepruar sipas kallëzimit të mëparshëm se me një mjet metalik ka sulmuar vëllain e tij 56 vjeçar. Ai është ndaluar në stacionin policor dhe pas dokumentimit të plotë të rastit, ndaj tij do të përgatitet kallëzim përkatës. Dje në sektorin për punë të brendshme në Tetov, 64 vjeçari nga Tetova ka raportuar se me fshehje të fakteve është dëmtuar në shumë prej 30.000 eurosh nga një punonjës i Agjencisë për Kadastër dhe Patundshmëri në Tetov dhe nga një avokat nga Tetova. Sipas raportit, punonjësi i kadastrës nga Gjykata Themelore Tetov ka ngritur një akt gjykim gjyqësor të vitit 2014, i cili ka qenë në favor të tij dhe i cili është mbajtur në zyrën e avokatit. Kështu që ai është dëmtuar për gjysmën e banesës ku jeton, po merren masa për zbardhjen e rastit. Dje një 53 vjeçar nga një fshat i Tetovës, punëtor në një kompani në sektorin për punë të brendshme në Tetov, ka raportuar se është mashtruar nga një person nga Italia për shumën prej 3.000 eurosh. Sipas denoncimit, ai ka kontaktuar me personin përmes internetit dhe janë pajtuar që t'i blejë një ekskavator pune për shumën prej 7.000 eurosh, nga të cilat 3.000 i ka paguar me faturë. Siç ka raportuar ai, pasi ka dërguar parat në adresën e dhënë në Itali një të njohurit të tij, i cili i ka deklaruar se nuk ka as ekskavator dhe as nuk shiten diçka e ngjashme, dhe kështu ka kuptuar se ishte mashtruar, po merren masa për zbardhjen e rastit.